Qëllavë në vëdhësë. La këtë asë janë ja? Vëdhësë. Të në me shëtuën si të të zgasë mësë përë mundë. Me dhe mësë asë në bëgërë mundë. Të në shajë dhe asë në të gjutë të rëmë. Alhamdulillah. Agar khandër më rëmë. Jëtë khandër kërë hem të këdërën dhëtësës. Dërët pëllëjnë nga rësë. Nau të uënë. Dëmën sakë që nga më lëjësë. Yet but Khandar Korehem Pons Vakat Tishu Baba. Kaj Vakat? Dabun Dua Kart Meen Sakas Mons Bahadur Vaya Us Beti Bahadur Vaya. Mun Khandar Brunta Asnina Tahjud Yomun Zah. Mun Tilawat Chan Kathri Tretra Zor Zor Pandamas. Agar Yemsinir Dekas Matna Yes. Tatikaria Yem Kushish. Yohai Tarika Kar Apnaunish. مگر خاندار جو تم تیوت ربن تم دبو مپڑ تحجد میں شچانی تحجد پڑھنے سے نندری کھالا لگا چھا کچھو بکر تارا تحجد پڑھنے سے کمیشو کھالا لگا چھا سو آئیس اوائٹ بڑیو آتھا اتنی میون گوبر آدروائز نہیں بشو سوسائٹی کارن ڈسکس اتنی تائی آدروائز گئی چھا کمائی سے گئی سن آدروائز بشو سوسائٹی ڈسکس کارن کودا خوش قسمت اصول لڑک یمیس یس گرواجین عطا کریا ذات زوجلال حضرت اللہ